Përshëndetje të dashur nxënës. Po takohemi sërish pas një pushimi dimror. Sot fillojmë me gjuhën shqipe, ku së bashku do të flasim për mbresat e juaja gjatë vitit të ri. Këtë njësi mësimore do të na e tregojnë dy nxënës të dashur, të cilën do ta shtjellojmë tani. Të dashur nxënës, ashtu edhe siç ju thash, që sot do të flasim për mbresa nga viti i ri. Se si kanë kaluar vitin e ri, dy nxënës, në vazhdim e shohim bisedën e tyre. Përshëndetje Floart, si ishin pushimet dimërore? Po festën e vitit e ri, si e festuat? Përshëndetje Amelia, pushimet ishin fantastike, por më të veçantë, e ka bërë edhe festimi vitit të ri, ku edhe kam shkruar për mbresat e mia që kam pasur për këtë fest. Dëshiron ta dëgjosh? Amelia ishte një vajzë shumë kureshtare të dëgjonte tregimin e Floartit, por ajo ftoi edhe disa shok dhe shoqe të Floartit që ta dëgjojnë se si e kishte kaluar festën e vitit të ri Floartit. Ndërsa Floarti ishte një nxënës i dalluar, a i shkroi se çfarë mbresash i kishte lënë festa e vitit të ri. Këtë bisedë në mes të Floartit dhe Amelies nuk i iku as mësueses, e cila këmbgulit që ta dëgjoj këtë shkrim të shkruar nga Floarti. Floarti kishte shkruar kështu. Mbresa nga viti i ri. Në familjen time festojmë shumë festat të ndryshme, si festat e ditëlindjeve, festat kombëtare, festat fetare dhe po ashtu edhe festën e vitit të ri, e cila është bërë një traditë tani më në familjen time. Bashkë me pushimin dimëror, vjen edhe kjo festë, e cila na gjenë të bashkuar të gjithve. Këtë vit festuam pak më ndryshe se vitin e kaluar, pasi që munguan disa antarë të familjes, sepse nuk patën mundësi të vinin nga vendet perëndimore. Ajo që ka më kalën mbresa në këtë vit, ka qenë programi festiv, që ishte i larmishëm për fëmi i shfaqur në media tona, po ashtu edhe ndezja e fishek zjarëve të cilën e kam bërë mendimin e babaj tim. Shpresoj që vitin e arshëm të ketë më shumë paqe dhe dashuri mes njerëzve. Ky pra ishte shkrimi që kishte shkruar Floarti. Të gjithë e lëvduan Floartin për këtë shkrim të mrekullueshëm. Floarti ishte krenar për punën dhe angazhimin e tij në mësime. Në vazhdim, në librin tuaj mund të vizatoni dhuratën që të pëlqeu më shumë. Mirë po, ne duke u bazuar në tregimin e Floartit, na bën me kuptu që nuk ka marrë dhurata, andaj ai ka paraqitur këto dy vizatime. Ka paraqitur familjen e tij të gëzuar duke festuar festën e vitit të ri, dhe po ashtu mbresën më të madhe që kishte për atë natë që ishte ndezja e fishek zjarëve, pra ka paraqitur vetën e ti me babajnë e ti duke i ndezur fishek zjarët. Ndërsa ju të dashur nxënës, shpresoj që edhe ju kini pasur mbresat e mira për festën e vitit të ri. E deri në takimin ton të radhës, ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj dhe miru takofshin.